sa kam përdorur aeroportin këtë vit, nuk kam fluturuar për gjatë 5 viteve të fundit. Kjo për shkak të destinacioneve të huaja që kemi futur në program. Dhe tani është fundi i sezonit dhe jo vetëm ne kemi qenë me punë on top, pushim on top, po edhe këtu në pikun e sezonit verës. Tia, aeroporti internacional i Tiranës, me stafin e saj ka qenë në shërbim të fluksit të jashtëzakonshëm, mund ta themi me plot gojën këtë? Po, patjetër. Shkëlqimi është një nga personat që shërben në check-in, në salën operative këtu, kur të gjithë bëjnë atë kontrollin e dokumentave, dorëzojnë valizhet e tjera me radhë. Si ka qenë ky sezon? Atëherë, ky sezon pak a shumë kemi disa vite që kemi një fluks të shtuar. Ky sezon, jo ndryshe nga viti i kaluar, ka qenë po i njëjti, ama le të themi i dyfishuar. Fluksin e pasagerëve. Okej, okay, po edhe destinacionet kemi kanë pasur, qenë të shumta apo jo? Po, kemi pasur destinacione të reja, me shumë shtete të reja, shumë favorizueshme nga pasagerët. Destinacione si në Spanjë, si që kemi Valencia, kemi pasur destinacione me Britaninë e Madhe, kemi Bristolin, Manchesterin, kemi Birmingham, edhe nga kompani low cost, që çmimet janë shumë favorizueshme nga ana e pasagerëve. Në atë komunikimin që keti aty në check-in, nga mund themi që kanë qenë ata që kanë përdorë aeroportin e Tiranës? Komësit, po themi. Atëherë janë shtuar shumë turistë. Janë shtuar shumë turistë polak, janë shtuar shumë turistë nga Britania e Madhe, janë shtuar shumë, si gjithmonë i kemi pasur, po këtë herë edhe koma më shumë italianë, turistë nga Italia. Kemi shumë linja që operojmë dita ditës për në Itali, që janë Bergamo, Malpensa, kemi Valencian, dhe shumë e shumë tjerë. Nuk e din qofse më digjuan veshët sakt, dialekt shqiptarëve të Kosovës? Po, kemi dhe... Në aeroportin e Tiranës? Pa tjetër, kemi një numër konsideruar shumë fritur nga shqiptarët e Kosovës. Po, si ka mundësi? Ata pa, kanë aeroport? Po, sigurisht që ata kanë aeroportin e tyre, por shumë linja që operojnë tek ne, tek Tirana International Airport, nuk operojnë akoma në Kosovë. Prandaj, kanë ardhur tek ne. Ti shkëlqim, kur do i marrësh pushimet? Unë pushimet i marr mbas fluksit të verës, sigurisht. Where are you from? France. You were in Albania, right? Yeah, 1 week. Beautiful country, yeah. And nice people. Uh-huh. You enjoy it? We enjoy, really. You and your friend, right? Yeah, with my friend. All right, thank you. You're welcome. Italy. How was your stay here? It was so nice. Did you enjoy it? So nice. Yeah, a lot. We've been in Valona and Saranda. How long? For 2 days in, yeah, 5 days in total. Hi, Albania! Where are you from? The Netherlands. Did you enjoy it, Albania? Yeah, I think so. It grew on me. It was nice walking around, and like the all the restaurants are really good. Është vite dhe mund të konsiderohesh nga më të hershmet punojnëse, të paktën në këtë sektor apo jo? Po, patjetër, pasi stafi është shtuar shumë kohë të fundit. Pra këta çuna ti një? Sigurisht e njohim. Janë të ri apo janë pak a shumë? Një sy, jo, janë atë gjendë që kanë kohë. Okay. Në check-in. Po nga ana tjetër pastaj ka edhe të ri të tjerë të punësuar. Të ri që mund të kenë filluar para një muaj ose dy muaj ose tre. Por mos të më tepër që mund të ketë agent që kanë vase një javë që kanë filluar dhe janë të rinë fare dhe po trajnohen, janë on job training ende. Cila është gjëja më emocionuese e të punuarit në aeroport? Sigurisht është puna me njerëz, është shumë adrenalin. Të punosh me njerëz, këtë bësh me persona të ndryshëm, karaktere të ndryshme, është vetë pozicioni punës i tillë që mund të kesh vështirësi, mund të kesh situata të këndshme, jo të këndshme, megjithatë është diçka që është interesante. Dhe asë jenë kështë të mërzitshme. Wizz Air, Ryanair, ITA, Austrian Airlines, kam zbritur në pistë, është plot me avion të parkuar, mua më duhet takoj tani dy vajza cilat janë në krye të detyrës që shërbejnë si ramp supervisor për mbarvajtjen dhe kontrolin
të çdo avioni që ulet në pistën e aeroportit të Tiranës. Ndoshta jam pak i utuar nga gjithë kjo zhurmë. Unë nuk e di se si e përballoni. Keni vite që punoni këtu në pistë? Po, kemi gati 8 vjet unë. 6 na dy afër. Po, edhe me informacionin tim, çdo 5 minuta afërsisht ulet një avion, është vërtet? Për momentin po kjo është situata. Çdo 5 minuta ulet një avion. Ktu është vetëm gjatë verës apo edhe në periudha të tjera? Në këtë pikë kemi filluar të mendojmë që edhe dimri do jetë njësoj si vera, nuk ka më dallim sezoni nga sezoni, kështu që jemi po i presim. Cila është puna juaj konkretisht këtu në pistë, vajza? Ne vetë supervizojmë komplet menaxhimin që i bëhet çdo avioni për gjitha serviset që merr gjatë kohës që bën turnaroundin. Turnaround-e zakonisht janë të specifike 40 deri në 45 minuta, por na 45 minutave duhet të kenë marrë gjitha shërbimet e nevojshme për të vazhduar destinacionin e radhës. Është punë e lodhshme, është punë e vështirë, është punë me përgjegjësi, të gjitha bashkë. Ju ka një punë që nuk është e lodhshme, por është e bukur. Është e bukur, patjetër që është e lodhshme, po ne po ja dalim, me sa duket po ja dalim. Ti ke 8 vite, një tjetër informacion që kam unë që duket shumë interesant është fakti që diku rreth 4-5 vite më përpara, duhet ma konfirmosh a është vërtet apo jo, gjatë natës në Tiranë uleshin 4-5 avion, kurse aktualisht që flasim,